Falënderimi shkon te krejt suportuesit e mi edhe ju falënderoj të tonëve nga zemra. Shumë shumë faleminderit për suportin ju edhe respekt për çdo shqiptar anë botës. Kjo King Rasim, ju përqafoj shumë edhe ju dua shumë. E të këshin që bleva, kjërë, kjërë. Kejta në kjo botë, kjërë. Ujë, ujë isha në kjo botë, pasha po. Pre, ktheva shishet, edhe për ata dhe dola për lojë, për pasha familjen. Për ata dhe dola për lojë, edhe është të blidhe sene mas pari. Edhe bëj shit. Edhe tash po hin live, po kismet prej Zotit. Për ata, burri i gurtë që s'pas ka. Këtë deri me ka no. Fili zanë në botë.